Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Kreshnik Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtesia në Kosovë. Në këtë kohë, kur debati publik është fokusuar në kufirin, negociatat e problemet politike, larg problemeve të sigurisë dhe atyre të ekstremizmit të dhunshëm dhe terrorizmit, emisioni ynë është duke vazhduar të trajtojë problemet dhe impaktet të cilat u përballen institucionet dhe personat e dënuar e akuzuar për terrorizëm. Vite më parë, shkuarja mbi 400 kosovarëve në Siri dhe Irak për të luftuar krahas ISIS-it ishte shndruar një temë debati në vendin tonë. 2 strategji ishin miratuar ndërsa vendi ka dhe një ligj për parandalimin e shkuarjes në luftrat e huaja. Siç edhe kemi thënë shikues të nderuar, nga zonat e luftës në vend janë rikthyer mbi 100 persona, ndërsa afër 50 të tjerë janë arrestuar gjatë tentativave të tyre për të shkuar në Siri dhe Irak. Në 2 strategjit, atë për parandalimin dhe atë kundër terrorizmit, janë parapar obligime konkrete për institucionet e vendit për të trajtuar të rikthyerit e po ashtu për të marrë masa që idetë radikale mos të përhapen, veçanërisht tek të rinjët. 2 javë më parë kemi transmetuar reportazhin në të cilin evidentohej se komuna e Kaçanikut dhe e Hanit e Elezit, komuna këto me numër të madh të personave të shkuar në Siri e Irak, e kanë problem të madh trajtimin e të rikthyerve dhe familjeve të të vrarëve. Një familje nuk mund të marrë ndihmat sociale, ndërsa shkollat në komunat e Hanit të Elezit nuk kanë asnjë psikolog të angazhuar. 2 komunat nuk kanë asnjë hap në drejtim të përmirësimit të sistemit arsimor dhe plane se si shkollat duhet të trajtojnë këtë problematik. Problemet nga këto 2 komuna presin zgjidhje institucionale, ndërsa emisioni ynë ka vazhduar të takojë persona të rikthyer e familjarë të tyre nga komunat e tjera për të marrë vesh problemet me të cilat përballen ata, e po ashtu planet institucionale për të reaguar. Hulumtimi i sëntëm flet për qasjen që e kanë komunat e Obiliqit, Lypjanit, Fushë Kosovës dhe Prishtinës në trajtimin dhe parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm dhe terrorizmit. Do flasim për planet dhe mundësitë që komunat t'i trajtojnë këto probleme në mënyrë institucionale. Kolegët Behar Mustafa e Afërdita Fezullahu kanë takuar të rikthyer e familjet e tyre për të kuptuar gjendjen në të cilën ndodhen ata. Në Fushë Kosovë takojmë Fehmi Musën. Ai është njëri nga personat e akuzuar për rastin e njohur në publik si rasti i Badovsit. Musa ishte dënuar në shkallën e parë dhe në atë apelit, mirëpo Gjykata Supreme çështjen e tij e ka kthyer në rigjykim. Në situatë ku ai ka përfunduar burgimin, Fehmi Musa flet për ngjarjen e Badovsit. Apo na tregon kur i arrestu edhe për çka i arrestu? Ju më arrestu me 11-in të shtatit 2015 në ora 11:45 ditës në banesën time. Apo na shpjegon pak çysh ka rrjedh procedura e arrestimit? Po fillimisht unë kom qenë një natë para duke punuar taksisht si zakonisht, punën teme që bëj si taksist, kom qenë i licencur si taksi, legal, edhe rreth orës 2 në mramje i kom pas do telefonata, dhe sot më kanë telefonua prej atyshit për më shku me i marë të liçeni i Badovsit. Kanë qenë Gazment Haliti edhe Betim Ibrahimaj. Ato. Që të kanë thirrë në telefon? Po, do të thotë në telefon më ka thirrë Gazment Haliti mua, fillimisht. Edhe pa njohurin, pa ditë aty, Gazmentin e kom gjoftë edhe pak një periudhë pak ma të gjatë se sa atë natë për shemb. Po është problemi që mua kur më kanë thirrë ata, kum shkuj ku marr si taksist. Kum kry punën teme si taksist. Ndërsa në nesrit kanë ardhur policia, njësia speciale, për afërsisht 200 polic, kanë hyrë banesën teme, do kanë hyrë mrapa terrasës, do kanë hyrë nuk e di veç kur i kum pa, tamam më ka duk vetja që jam në sken Hollywood dikun, sa që ka qenë trishtim, apo dhe në atë aspektin, jo trishtim se unë ju mësu me pa polic, po mënyra që e qasjes tyne, ndaj meje, ka qenë një trishtim absolutisht, jo veç për veten time, për familjen tem, po për mbar opinionin në Kosovë.
Sa ke nejt para burgim? Para burgim kom nejt herën e parë 12 muaj. Masanenaj është jina dënue, si grup jina dënu afër 50 viteve dhe Gjykata Supreme e ka dhënë verdiktin e vet final në herën e parë që ka gjetë shkelje prej anës Gjykatës Themelore dhe të Apelit, ndërsa Gjykata Supreme ka rrëzu atë verdiktin e tyne, e ka kthyer në rigjykim. Herën e dytë jam dënu 3 vite unë personalisht, cilat i ku majt gjitha në bërë. Tash pasi që kom dalu e kom bo një ankesë me përmes avokatit tim edhe landa është kthy prapë në rigjykim. Që sa është kthy në rigjykim? Landa është kthy me 29/5/2018. Atë ka thirrë më prokuroria gjykata? Nuk më ka thirrë as prokuroria, as gjykata, as policia. Që sa po i bjen? Po i bjen që 7 muaj. Me akuzën se voziti me veturën e tij disa persona nga Badovsi deri në shtëpitë e tyre, Musa ishte dënuar me 3 vite e 6 muaj burgim. Problemet e tij janë të shumta nganjëherë edhe pas një shpjegim. I rikthyer në jetë përsëri pasi kreu burgun, ai kishte tentuar të hapte një biznes për ta mbajtur familjen e tij. Problemin e parë kishte kur shkoi ta regjistroj biznesin. Tash çka je tu bë? Tash jam për momentin të punu ka pak, si taksist, prap, po kur gjë ma tjera. Atë ka thirrë dikush prej komune, prej shteti, prej institucioneve, me këshyrë çka je tu bë, me çka je tu ushqy, me çka po jeton? Deri që tash nuk kom pas pas tham naj interesim, a dit të pakten, vetë që jam interesue, po. Jam interesu me shku mi marrë lejën e punës, cilën e kom marrë lejën e punës, por me kushte. Çfarë kushtesh? E kom pas me kushte. E kom pas, më ka qitë kryetar, s'pa thëm kryetari, po drejtori i urbanizmit, më qëtë mu kushte, të duesh pa tjetër me ja ndërru emrin e firmes, për me punu të taksja, dhe për me ta lëshu lejena. Pse qysh e ke pas emrin? E kom pas emrin në firmë Muslim Taksi. Edhe? Qa të ku kom keq? Po nuk ka të keq ato asgjë, po edhe unë pe kërkoj qatë keqin, apo dhe, çka është e keq, jam qoftë se është diçka di keq, apo dhe për ja hek edhe taksi krejtën. S'pelo as taksi, është veç pe groj qashtu. Po qa të kanë thonë konkretisht ata zyrtarët? Zyrtarët për me ta lëshu lejën e punës, duesh me ja hek emrin Muslim, i cili është shkelje flagrante e ligjit prej institucionave. Se nuk guxon një person zyrtar me më kushzu mua, qysh a janë gjesu në emrin Hysen, a Hasan, ajo është çështje jamja personale. Por deri sa nuk e cënon sigurinë e personit tjetër, ajo është drejta jamja qysh du m'ja lënë. Po ata mua më qesin kushte, thojnë dush me ahi për me ta lëshu leje. Dërsa kur t'ja hekun e emrin, ata ma lëshojnë leje, ma dhojnë leje, edhe thojnë vazhdo puna. Komunarët e Fushë Kosovës pranojnë se kanë pasur një kërkesë të tillë, por mohojnë se kjo është bërë me shkrim, duke thënë se tashmë personin e fjalë vazhdon ta ushtrojë veprimtarinë e tij me një emër tjetër. Rrefimi Mustafa ka bërë kërkesë gojore dhe jo me shkrim të ne, që të lejohet të punojë si taksi me firmën Muslim Taksi, gjë që nuk ju ka lejua, por që në ndërkohë ka regjistruar firmën me emrin Auto Taksi, ku punon edhe tani. Në sfidën e tyre për të kthyer në jetën e re, personat e dënuar për terrorizëm përballen me barriera dhe stigmatizime, ndërsa institucionet e vendit nuk janë të gatshme të ofrojnë të dhëna për format e tyre të trajtimit. Në komunën e Fushë Kosovës nuk kanë pranuar të flasin për emisionin tonë, me arsyetimin se tashmë problemet janë te i kaluar. Në Obileq, ekipi ynë takon njërin nga të rikthyerit nga zonat e luftës. Ishi dënuari dhe i burgosuri nuk pranon të flas për ekipin tonë. Është lodhur nga mediat dhe dëshiron të vazhdon jetën i qetë.
I dënuari që punon në Rrejtarën e qendrës spitalore i ka thënë ekipit tonë se ka nevojë për ndihmë dhe trajtime të mototjeshme, ndërsa në komunë planet për të dhe të tjerët thonë se janë duke u zhvilluar. Po kështu në kodët të komunës tonë e kemi edhe qendrën për punë sociale, e cila prej vitit 2009 ka kaluar në kompetencë të komunës dhe ne ato i gjësit i kemi të punësuar 10 punëtor ose shërbëes social dhe qendra për punë sociale në komunën e Obiliqit dhe në komunat të tjera, po më flas për komunën e Obiliqit, funksionon në 2 sektore, në sektorin e asistimit social dhe në sektorin e shërbimeve familjare dhe sociale. Kapaciteti jonë është i mjaftueshëm për këtë moment për këtë numër të banorëve, edhe pse na kena mungesë të psikologëve, por këto bëhen përmes të blerjes së shërbimeve, përmes OJC-ve të cilat janë të licencuara për ofrimin e këtyre shërbimeve. Ky është viti i pas që ne veç i blejmë të shërbime për organizatës që ofron psikologun dhe të gjithë ata të cilët kanë nevojë për trajtime nga ana e psikologut trajtohen në qendrën tonë, qendrën për punë sociale në Obiliq, apo edhe në një vend tjetër, se zakonisht bëhet edhe në shtëpi ky trajtim, shkon psikologu, por ne e kemi të rregulluar në këtë formë. Punëtorët e qendrës për punë sociale a kanë kapacitetet mjaftueshme, a kanë kryer trajnime për më marrë me çështjet e ekstremizmit të dhunshëm? Po punëtor social që punojnë në sektorin për shërbime familjare, ata e bëjnë në bazë të ligjit, këto shërbime edhe në bazë të ligjit për familje dhe shërbime familjare dhe janë të trajnuar dhe janë të licencuar për kryen e këtyre shërbime. Dhe janë dikon mbi 50 shërbime që ofrojmë, domethënë në kuadër të qendrës për punë sociale, duke filluar prej dhunës në familje, fëmijë pa prind, domethënë forma të ndryshme të cilat ju jepet shërbim social dhe familjar. Familjet e personave që kanë qenë pjesë e luftrave në Siri dhe në Irak, a e gëzojnë drejtën e ndihmës sociale? Po, ne në komunën e Obiliqit e kemi një rast, ne e kishim dëshiruar që mos më qenë asnjë, po është një rast që është banor i komunës së Obiliqit, i cili është të 17 vitet e fundit i ardhur në komunën tonë, dihet vendi prej ku nga ardhur, jeton është banor tash rezident i komunës tonë dhe e gëzon asistencën ndihmën sociale prej qendrës për punë sociale. Me probleme dhe obligime për të Rikthyerit, komunat kanë marrë obligimin e strategji, por jo edhe linjat e veçanta të buxhetit. Kjo i ka mundësuar se të kenë plane konkrete për të trajtuar problemin e të rikthyerve. Kryetar, a ka pas në aktivitet komuna e Obiliqit për me ndihmu të Rikthyerit nga luftrat në Siri dhe Irak? Faktikisht ne e kemi një rast në komunën tonë, realisht ajo është banor rezident. I përket një komunë tjetër, po është banor rezident në komunën tonë. Pas kthimit dhe në gjatë asaj periudhe është trajtu nga Drejteria e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale. Jo është ofruar edhe ndihma psikologjike, gjithashtu është dhe gëzon të drejtën për social dhe merr pagën e rregullt nga sociale. A ka farë mundësie ose a ka kapacitet komuna e Obiliqit me ju ndihmu familjeve të tyne, po flasim vetëm për një rast, po me projekte të caktuara familjeve të këtyre personave? Janë disa projekte që pritet edhe me u zhvillu në të ardhmen nga Ministria e Punëve të Brendshme, bashkërisht me policinë dhe komunën, me gjetë modalitete dhe me ofru mundësi edhe përmes organizatave qeveritare, me qëllim që të krijohet mundësi më e mirë për ato familje. Sa është mundësia me nda një vit buxhetore për këto raste? Faktikisht duhet me po me Ministrinë e Financave në këtë rast, sepse nuk kanë komunat ndonjë fond i cili mirret ekskluzivisht me këto raste, po nëse është e domosdoshme, do të me po me rishikim të buxhetit, ndoshta do të krijohen mundësitë. Deri atëherë do të me provu në format e tjera me ndihmu, ose përmes organizatave qeveritare, po edhe përmes fondeve të bamirësisë. Miliona euro janë investuar për të përhapur lajme të reme të cilat na ofrojnë informacione të gabuara për grupet radikale terroriste. Grupet terroriste kanë ndërtuar media të cilat publikojnë propagandën e tyre. Kujdes, fëmijët tuaj mund të jenë duke ndjekur këto media. 90 fëmijë nga Kosova janë në zonat e luftës në Siri e Irak.
Prindërit dhe mësuesit duhet të kujdesen që t'i kontrollojnë përmbajtjet e dyshimta. Për çdo rast, raportoni sjelljet e dyshimta. Kërkoni ndihmën e institucioneve për t'i trajtuar sjelljet e dyshimta. Mos u bëni viktimë e lajmeve të rreme. Shoku, nxënësi e fëmia yt nuk e meritojnë të jenë viktima të grupeve radikale. Hulumtimi i drejtësia në Kosovë në terren tregon se komunat e vendit bëjnë shumë pak për të parandaluar shpërndarjen e ekstremizmit të dhënshëm dhe ideve që çojnë në terrorizëm. Komunat problematike si Hani, Elezit e Kaçaniku nuk kanë psikolog dhe specialistë të trajnuar për të marrë me problemet, ndërsa komunat si Fushë Kosova, Obiliqi, stigmatizimi dhe mungesa e buxhetit po u bën të vështirë jetën të rikthyerëve. Ju kujtohet shikues të nderuar se 2 vite më parë emisioni ynë kishte raportuar për njërin nga skandalet më të mëdha të mos trajtimit të personave të rikthyer nga zonat e luftës. 2 të rinj nga rrethi i Gjilanit nuk ishin arritur të përfundonin shkollimin për shkak të mosmarrëveshje në mes të komunës së Lipjanit, Ministrisë së Arsimit dhe Drejtorisë së Burgjeve. Sipas ligjit, të gjithë të miturit e dënuar dhe arrestuar dërgohen në burgun e Lipjanit në qendrën e vetme në vend për trajtimin e personave të mitur. Rrjedhimisht, këta të rinj duhet që brenda burgut të ndjekin mësime dhe të përfundojnë qoftë shkollën fillore, qoftë atë të mesme. Hulumtimi ynë kishte zbuluar se rreth 40 nxënës ishin privuar nga kjo e drejtë. Problemi ishte diskutuar edhe në çdo forum përfshirë, edhe debatet zgjedhore për komunën e Lipjanit. Fatmirësisht, shikues të nderuar, kur jemi rikthyer pas 2 vitesh, hulumtimi tregon se problemi është zgjidhur dhe nxënësit tashmë marrin diplomat nga shkollat. Drejtor, a më na tregon për problemin që u përfol shumë për rastin e nxënësve në burgun e Lipjanit? Po, pas takimeve të shumta mes Ministrisë Arsimit, Ministrisë Financave dhe Ministrisë së Drejtësisë me komunën e Lipjanit është zgjedhur ky problem dhe tash aty janë përcaktuar edhe normat, domethënë janë të garantuara edhe pjesa e dokumentacionit është të rregulluar. Besoj që tash nuk do të ketë problem në menaxhimin e asaj qendre. Na si komunë edhe atëherë jemi kanë të gatshëm me menaxhu. Problemi ka qenë të financat dhe të dokumentacioni pedagogjik. Tash në një mënyrë është zgjedhur, nuk jem të kënaqur shumë 100%, po megjithatë ajo funksionon tash shumë më mirë. Certifikata tash i lëshon komuna e Lipjanit, apo? Po, tash janë dhënë si paralele, domethënë janë caktuar si paralele 2 shkollave, një shkollë fillore edhe një shkollë mesme. Pjesa e nxënësve që ndjekin mësimin në nivelin 6-9, klasa 6-8-9, i marrin certifikatat ose diftesat nga shkolla A dhe mesme gjithashtu nga shkolla tjetër e mesme profesionale dhe gjithçka është të rregulluar tash. Komunat e vendit vazhdojnë të kenë probleme me trajnimin e punonjësve social dhe numrin e psikologëve të cilët merren me problemin e ekstremizmit të dhënshëm dhe terrorizmit. Lipjani është njëra nga komunat me më së shumti psikolog në vend. Kjo të paktën ka ndikuar në trajtimin më të shpejtë të sjelljeve të dyshimta. Kryetar, a ka pas në aktivitet komuna e Lipjanit për me u ndihmu familjeve ose personave që janë rikthyer prej luftës në Siri dhe në Irak? Në fakt, pak aktivitete ka pas, sepse edhe pak raste kemi pas. Një ndër detyrat ose ato që ka bërë qendra për punë sociale, për këtë raste ka qenë përcjellja, pranimi dhe përcjellja e tyre deri në institucionet relevante apo deri në familje, kryesisht në aeroport, për shkak që aeroporti është në territor tonin, dhe kanë qenë 2 raste në kuadër të territorit që ne e mbolojmë si komunë, me të cilat ka pas disa aktivitete qendra për punë sociale. Nuk kemi pas raste të theksuara në Lipjan. A mendoni që ka mundësi me u ndihmu qoftë edhe me projekte me i përkra këto familje dhe këta persona? Po tash sigurisht nevojat janë, varet shumë nga statusi aktual i familjeve të tilla, që janë përfshira në raste të tilla, varësisht prej statusit financiar që kanë familjet e tyre, sigurisht që në rastet që ka ndonjë nevojë, komuna do dojmë pas parasysh, do dojmë zhvillu aktivitetet që do të jenë në dobi të mirëqenies të tyre familjeve. A ka pas shumë raste
Jo, Lipja nuk ka pas shumë raste. Realisht ne kemi zhvillu edhe një fushat përbashkët, një aktivitet për qujtë përbashkët me Bashkinë Islame. Jemi në komunikim shumë të mirë me gjithë imamet e gjitha xhamive që operojnë kuadër territorit tonë dhe Lipjani nuk ka pas raste të theksura. Janë 2 raste që i përmenda më parë, njërin Kojsk dhe tjetrin nëse zgabojnë Kremir, përndryshe nuk kemi pas raste tjera. Shkollat e komunës Lipjanit i kanë momentalisht të angazhuara 5 psikologë. Kryesisht janë të koncentruara në shkollat me numër më të madh nxënësve, mirë po secila e ka zonën e mbulimit, i ka edhe 3, 4 ose 5 shkolla tjera në të cilat shkon varësisht prej nevojave të atyre shkolla. A ka nevojë me pas më shumë psikolog? Besoj që ka nevojë për shkak të problemeve të shoqërisë tonë, problemeve edhe nëpër shkolla, ndoshta do të ishte mirë që spaku 2 shkolla të kenë një psikolog, mirë po në këtë moment është e pamundur me arrit në këtë qëllim. Këto psikologët sa janë trajnuar për mu marrë me këtë çështje, kanë kryer ndaj trajnim, a duhet me pas trajnime për çështjet e radikalizmit? Besoj që ato sa herë që ju jepet mundësia, edhe përmes ministrisë, edhe përmes ministrive tjera, në programe të caktuara ne i dërgojmë në trajnime, nuk kanë trajnime të mjaftueshme në lami, përveç profesionit vetë, unë besoj që ka nevojë për me u trajnu edhe më tepër. Në tërë hulumtimin tonë, shikues të nderuar, komuna më e madhe në vend, ajo e Prishtinës, nuk ka pranuar të lejojë punonjësit e qendrave për punë sociale të flasin për problemin, ndërsa kërkesa për ta intervistuar kryetarin Shpend Ahmeti nuk ka marrë përgjigje. E tëra që kemi marrë në hulumtimin tonë është që komuna nuk ka bërë asgjë deri më tani, ndërsa pretendohet se obligimet për të marrë me problemin i ka niveli qendror. Në një përgjigje me shkrim, zëdhënësia e komunës na ka thënë se sipas dispozitave ligjore në fuqi, trajtimi i personave të kthyer nga zonat e luftës është përgjegjësia e Departamentit për Shtetësi, Azil dhe Migrim në kuadër të MPB-s. Me decentralizimin e buxhetit vitin e ardhshëm, parashihet një rol më aktiv në këtë fushë edhe për institucionet e nivelit lokal. Kjo çështje përfshin ngritjen e kapaciteteve buxhetore e resurseve funksionale për të siguruar riintegrimin e kësaj kategorie në shoqëri, duke bashkëpunuar me institucionet e tjera relevante. pra shikues të nderuar, komuna më e madhe në vend është duke i shikuar mundësitë që mundet me ndërmarrë për vitin tjetër, ndërsa deri tash asnjë veprim. Problemet në trajtim dhe parandalim janë evidentuar edhe nga njohës të çështjes, të cilët ngrisin alarmin se mungesa e trajtimit dhe angazhimit institucional vazhdon ta shoqërojë fenomenin. Zotri Hamiti, kemi po që kemi komuna që nuk kanë psikolog në tërë sistemin e të trajtimit të rikthyrve. A mund të shma tregu ku janë problemet edhe cila hallkë është duke dështuar në këtë drejtim? Unë mendoj se psikologët mungojnë edhe për gjitha shkollat në përgjithësi, jo vetëm për trajtimin e të kthyreve nga vendet e luftës. Prandaj mendoj se shteti ose qeveria ose institucionet arsimore ose përkatësit duhet merren më shumë me këtë problematikë, në mënyrë që të shtojnë numrin e psikologëve në përgjithësi, sepse nuk është edhe njerë po përsëris problemi vetëm tek kthyrit që mungojnë dhe si psikolog për të risocializuar ata në shoqërinë tonë, por mungojnë edhe psikolog në shkollat përgjithshme. Dhe kjo është një ankesë e përditshme nga terreni që ne kemi pasur në takimet ndryshme nëpër komuna gjatë këtyre muajve të fundit. Pra duhet të rregullohet, duhet të adresohet problemi ku është dhe me këtë të merren institucionet, pra të aktivizojnë, sidomos për këtë çështje, psikologët duhet të jenë njerëz të arsimuar dhe të kenë njohuri po ashtu se çfarë duhet vepruar me fëmijët e tillë, nëse ka të tillë të cilët akoma vazhdojnë të mbesin peng e një interpretimi ose indoktrinimit të quaj kështu të verbert në aspektin deviant fetar. Në sistemin e arsimit, drejtoritë e arsimit nuk ka një plan për nxënësit edhe të rikthyerit, fëmijët e të rikthyrve, çka i dashur më bëj sipas teje në këtë drejtim? Po, sigurisht se duhet punohet, duhet krijohen ekipe të cilat trajnohen në këtë fushë, sepse shumë prej psikologëve më herët nuk e kanë pas një problematikë të tillë dhe nuk janë ballafaqur me një problematikë të tillë. Pra, duhet të ketë një trajnim të veçantë për ata psikologë që të merren enkas me këtë problematikë.
Për ndryshe nëse shkon një psikolog i përgjithshëm, sigurisht se do ta ketë problem, sidomos për moshën e atyre të cilët janë tani me veç në adoleshencë dhe fillojnë të bëjnë dallimin një farë forme ose të marrin vendimin sipas qëndrimeve të tyre vetanake, duke mos u mbështetur për shembull tek këshillat e dikujt tjetër ose të prindrit. Pra duhet patjetër që të kenë një hori për indoktrinimin, nëse ka të tillë të cilët janë indoktrinuar, se si është indoktrinuar dhe çfarë forme, çfarë mase është indoktrinuar dhe cila duhet jetë qasja. Sepse nuk mundet me shku një psikolog laik dhe më marr me një të indoktrinuar në aspektin fetar ose një ideologji fetare të caktuar për me rikthy atë në jetën e tij normale ose për me ja rikthy ose për me ndryshu bindjen e tij. Të gjetur pa përkrahje dhe të lënë në rrugë të rikthyerit vazhdojnë të angohen dhe të thonë se janë të stigmatizuar deri në palc. Ja u kallëzoj një rast, po kam qef me platësu edhe jo mediat, paroda e krenarisë kur u majta ditë, shta është herën e funit. Dola si çdo qytetar i thjesht. Dola në qendër. Dola me atë mendimin tem, deshta me sfidu shtetin o botë. Pse më paragjykon ti mua? Pse paragjykon ti dukjen time? Por çka më paragjykon ti mua? Pse më thu njeri rrezikshëm mua pa asnjë element të radikalizmit, as të rrezikut. Dalu në qendër, ja dho 2 kruga, më nalin policia më arrestojnë mua. Më qojnë stacion në autodysh. Më mojnë 4 orë. A ka stigmatizim të këtë rikthyerit? Po, sigurisht se ka, sidomos në viset rurale, ku banorët janë në pakicë dhe njohin njëri tjetrin. Kjo është praktike cila shihet dhe preket në gjitha këto vise ku ka të kthyer të cilët kanë qenë pjesë e lutrave në atë pjesë të botës lartë dhe kur janë kthy kanë hasur në vështirësi të risocializimit, të stigmatizimit po ashtu dhe të kthimit në normalitet. Unë mendoj se organet lokale të atyre pjesëve ku ka të kthyer nga këto vende duhet punojnë më shumë dhe nuk duhet të stigmatizojnë, sepse shumë prej tyre kanë rënë viktim e një propagande, e një agjenture të jashtme dhe nuk kanë qenë dini se ku po shkojnë dhe çfarë po bëjnë. Prandaj nëse ata janë kthy dhe janë pendur, sigurisht se ata duhet të jenë pjesë normale shoqërisë tonë. Duhet punohet me ta dhe njëkohësisht duhet të rikthyer aktivitetin e tyre në shoqëri ashtu siç është edhe pjesa tjetër normale e shoqërisë. Sipas juve, a mundën ata me zhvillu një jetë normale? Tash varet këtë prej formës dhe shkallës së indoktrinimit. Nëse ata vazhdojnë të besojnë në atë që janë indoktrinuar me herët dhe mendojnë se duhet vazhdohet rruga ekstreme dhe ose veprimi ekstrem në çështje ta quaj kështu në thojë atë një interpretimi të caktuar fetar, atëherë sigurisht se duhet punë e gjatë me ta dhe nuk është shumë e thjeshtë ose nuk është lehtë që ata të kthehen dhe të socializohen me shoqëri, por nuk është e pamundshme. Kem po që shumica e njerëzve të dënuar kanë qenë ish luftëtorë dhe në fakt ata që kanë rekrutuar nuk janë identifikuar dhe nuk janë dënuar. A ka rrezik të vazhdueshëm për radikalizim? Unë shoh problem doktrinën rigjide jo alternative në shoqëri, të gjitha fetë. Një indoktrinim i verbërt, ose një pasim i verbërt i një ideologji, ose një forme të caktuar të shpjegimit të elementeve të ngjyrosura me fe, ato janë rrezik për çdo shoqëri, për çdo komunitet fetar. Ne kemi për shembull edhe satanizmin, kemi edhe do të besime të tjera të cilat njerëzit besojnë në indoktrinimet ose besojnë ose pasojnë një vit caktuar në formë të verbet e jo racionale. Ne duhet të krijojmë besimtar racional, jo emocional. Prandaj në afat gjatë e shoh se njerëzit nuk merren me vetëdijsimin e shoqërisë përgjithësi dhe me bënien e dallimit mes fesë objektive, racionale dhe atësajna irracionale, do të doktrinës së devijuar,
mund të ketë përplasje edhe në të ardhmen në mesin e shoqërisë. Pra, unë e shoh si problem jo vetëm aktin terrorist, po e shoh si problem doktrinën e cila mundet mu shpërnda, sepse doktrina, ideologjia shpërndahet, ideologjia sidomos ajo e ngjyrosur me elemente fetare, mundet me u shpërnda në gjashëm sikur ndonjë smundje virusit, edhe është vështirë pastaj për më marrë me trajtimin e saj. Me mekanizmin që kanë drejtoritë e arsimit edhe qendrat për punë sociale nuk kanë kapacitet për me trajtu radikalizmin edhe ekstremizmin e dhunshëm. Sa jem të ekspozuar para rrezikut për viktima të reja? Rolin kryesor në parandalimin e indoktrinimit të verbërt ose pasimit të verbërt të elementeve të ngjyrosura me fe e luan institucioni i Bashkisë Islame. Institucioni i Bashkisë Islame i prin ose është prijatare e udhëheqjes shpirtërore të besimtarëve. Prandaj rolin kryesor në këtë segment e luan dhe mund ta luajë dhe duhet ta luajë institucioni i Bashkisë Islame, i cili duhet të jetë më aktiv në shoqëri dhe sidomos përmes faltorëve xhamiave, në mënyrë që të vëdësojnë besimtarët që të mos bien prej doktrinave të verbërta dhe ideologjike të ngjyrosa, po ashtu edhe me agjentura dhe politika të jashtme. Shikues të nderuar, ishte ky një rrefim tjetër për gjendjen në të cilën ndodhen të rikthyerit dhe familjet e tyre që ishin pjesë e ISIS-it ose tentuan të jenë pjesë e këtij grupi. Ne kaq kishim për sonte. Ju mund të na shkruani në kallzo.com. Unë tani po i lë me rubrikën Policia dhe deri të premten ardhshme nga unë Kreshnik Gashi. Mos e shkelni ligjin. Në luftën ndaj terrorizmit, kosovarët janë burgosur për shkak se kanë shpërndarë ndjekur materiale që nxisin terrorizmin në rrjetet sociale. Miliona euro janë investuar që materialet e tilla të jenë të përkthyera në gjuhën shqipe. Të dizajnuara për të prekur të rinjt, materialet i rrezikojnë shokët, fëmijët e nxënësit tuaj. Kujdes, shpërndarja e materialeve që nxisin terrorizmin dënohet deri në 5 vjet burgim. Para gjykatës nuk mund të arsyetoni që nuk e keni ditur se shpërndarja është vepër penale. Këshillo shokët e miq që të mos shpërndajnë e ndjekin materiale të dyshimta. Ndihmo organet e ndjekjes që të parandalojnë rrjetet e dyshimta. Raporto kanalet e tilla në Facebook, YouTube, Instagram, Twitter apo Telegram. Shoku, nxënësi e fëmia yt nuk e meritojnë të jenë viktima të grupeve radikale. Xhirimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Kem pranu informat nga baza se një vend ka shtëna me armë zjarri, kështu që patrolla ka rritë atje në vendin e ngjarjes. Patrolla jone planit operativ jem në drejtim për mi asistu. E ka pranuar në baza. Dhe u mrapa? Ja, mrapa, atman. Unë të rego ku a armja? Unë nuk ka marrë për borba i shërin se s'ka marrë.
Derisa kemi qenë krye detyrë zyrtare, kemi marrë informacionin nga Alfaboza që në rrugën Adem Gjuka ka shtena me armë zjarri. Në borrin para shkallëve kemi gjetë një gzhoj. Pastaj jemi në gjitë në katin e dytë, ku kemi gjetë edhe dyshimtin, ne kemi arrestuar, i cili kishte qenë në ndikimin e alkoolit. Na kemi bisedu me vllahun e dyshimtit, i njëjti na ka treguar ku është arma dhe se bashku me hetuesit dhe kriminalteknikën kemi shkuar dhe e kemi konfiskuar armën. Thash do të shkojmë në stacionin policor edhe do ta inicojmë rastin në tërësi që shka ndodhur. Do të thonë rasti kompletohet edhe pastaj shkon njësitin e hetimit.